Jemi prapë në emisionin Sporton, këtu në Urban FM në 103.5 dhe 105.5, është koha për intervistën e radhës në emisionin ton. Do të diskutojmë pak për basketbolin, do të flasim me Besnik Podvoricën, ish basketbolistin e Prishtinës, e cili tash është duke jetuar dhe vepruar në Gjermani. Fillimisht mirë se ke ardhur Besnik, edhe faleminderit që je pjesë e jonë, apo edhe që po vjen në Kosovë çdo mundësi që e ki për përpushime. Faleminderit juve, joni për ftesën e për respektin që së marrën e ala pas sa vite. Pa tjetër, tregëm atë ka morë molli kështu për basketbol, apo lunë mërë në herë, për qef është fjalla, apo ki mundësi, pasi që e thash jenë në Gjermani dhe thash jeta ka ndru, sigurisht, në aspektin sportiv, se kështu në formë koke. Në formë jam, po me krasu me basket, kër e kom lomë basketin, i kom një diferencë, një 24 kg plus, po më nuna me mojnë me fitness, me basket nuk po kam shumë kohë, se tash tjetër pun, tjetër profesion edhe koha ma e limitume, po me fitness po mënuna me najtë veti gotë se nuk po bënë me lëshu krejt. Normal sportisti do të me mojtë formën edhe qysh mësohën sportisti ase këmë shtru edhe një kohë. Kur je gjatë gjithë kohës aktiv, edhe kur hanë shumë nuk ka problem se i shumë, po tash është pak ma problem se që s'po mundet edhe dinamikat e jetës nuk përna lejë. Unë e kam një përparësi, zoti ma ka që gjashtu metabolizmi, nuk kam... Me, fati jetë. Me procesor të shpejt. Mu për 3-10, mu i mështu 10 kila. Ok, Besnik, për nisim pak me diskutu edhe normal për shkak angazhimeve, apo ke mundësit pak të me eki i shok të ndet cilët miren me basketbol në format ndryshme, në pozita ndryshme si trener, apo edhe si udhëheq në sektorë ndryshme të klubeve. So po mundësh me përcjell basketbol në so po ki kohë? Pe për cili, po jo shumë se që thashe dhe nuk po kam shumë kohë edhe orari që është i ndeshe, që ashtu unë e mas punë dhe se shfrydzaj që atë kohën që shkajnë fitness e sani, po kur po kam kohë pe për cili ka pak me thonë drejtë, unë i kam shok të ala që vazhda i mi pas shok prej kur kam lujt vetë basket. Edhe sa herë që vim përshim të kohën arri, hajna dreka, pina kafe, bisedojmë për basketbol, po pak i ka hup një farë, që i thojnë një farë lezeti, se krejtë e dim që farë faze ka pas basketbolin në qatë kohën, në qatë periudën, kur kina lujtë edhe na. Më farë se pak i ftofën. Pa më rakë, jena qelë, kështë që më stanim. I ka hup pak, nuk pe dim arsyën pse, po kur po ri, po flasë, po flasim dhe më dhëmë për basketbol, nuk pe din ashta pak... Në qatë kohën kërë kena lujnë, na u konë lejtarë vendorë ka posë ma shumë. Shumë ma shumë se sot është. Edhe më i me thonë lëresht, besoj që s'ko nevojme me vidhnu kërë kërë shasë për basketbolit që nivelli i lejtarë vendorë u konë shumë ma i naltë. Krejt e dim që i klube, do më thonë, po flasë për i klubit ku këm lujtën e që i këm arrit kejtë sukseset matë më dhaja me Sigal Prishtinën, kam posë ambicje edhe për lejtarë vendorë. Për shambullon e kërë këm dollë, nëse njerë me Granit Rugove në Darjan Malishin i nga konë 3 lejtarë, 16 vjetë nga kena kalu nëse njerë edhe tu e pas parasysh qëfar kualiteti u konë nëse njerë dhe në atë kohë. Ja ta është kohë më është, edhe shta shë më atë. Sot shumë shtirë ti mi gjithë për shambull 3-16 vjeqarë që jënë gatë shumë me kalu prej juniorëve nëse njerë. Plus, kema pas minutash në të ndeshet që ju në konë matë dopta. Normal. Pak se na i në konë tri, po për me fillu me... Me ndje ritmi, me ndje ritmi, me fituat eksperiencen e senjarëve, se dalimi u konë një madhë, 16 vjetë me 23-4 vjeqarë, u konë diferencë madhë, për do më thonë e kena posë potencialin me kalu për juniorëve në senjarë si 16 vjeqarë, sot po është problemi i po që ta litarë. Tash, nëse flasim pse, unë mendoj që këtu fajnë kanë klubët. Se klubët nëse nuk fokusohen me nxjerrje dhe potencial vendor, që prej juniorëve me pas, domthonë çdo sezon me shumë bilen jo me kalon se një. Normal. Edhe me u ngrit niveli i lojtarëve vendor, çatëherë besoj që basketbolli mundet më kthy prapë ku u kon përpara. Na kena pas lojtarë të huaj, po bazën ju e dini shumë mirë, baza u kon te vendorët. Na ka pas ndeshje që ka pas ndeshje për shembull e thash edhe në një emision në televizion, ka pas ndeshje që nai na kon veç vendore dhe ekipa kundërshtore kon me 4 lojtarë, jo 3, 4 përfaqësime të huaja edhe kena mujt në vend vetën para 4000 shikuese. Domthon niveli vendorëve kon shumë më i lartë se sa që është sot. Kjo që po e përmend normal është
pjesë edhe faji i klubeve, por ndoshta do të më bëni në program ku limitohet pak a shumë lojtarët vendorë dhe naturalizimi i lojtarëve tua që po bën vendorë, dhe kjo është një farë dëmtimi që po i bëhet, edhe kjo që po përmend, po besoj pak në të kjo pjesa ke shumë me përcjell edhe të Kosova ka ndikuar, edhe pse erdhi një trener i ri i cili dha një farë frymje tjetër, po nuk pat kapacitet më shumë Kosova me bu pak me kalu qatë fazën para kualifikuse ku pat kundërshtarë Zicrën edhe Danimarkën, pat një farë entuziasmit mirë me fitore fillimisht, po në fund prapë po besoj që kjo gjenerat që tashmë është një kohë gjatë edhe kur vjen ndrimi ka me konë shumë problematike për Kosovën. Unë e pata rastin që lova bashkë në kohën e pushimit në Kosovë kër shkova me këshyri ndeshen që u zhvillun Prizren, nëse s'ka bëj, kur lujti Kosova, e vërtet është që kjo pjau minimizën dhe më thonë mundësin vendorëve, po tash qatë qaja që tash pak ma herë dhe më thonë qaj nivelli i vendorëve ty po ta obligën me bo qëto regulore, qëto që me mujtë me marë lëtarë të huj, se problem. Normal. Do më thonë, nëse si shkon te Kosova, nëse si shkon, nështë ami me thonë edhe ai playmakeri për arrejem në ai... Po, Amerikane, po. Amerikane, do më thonë, i shkon shumë probleme o paracit Kosova në ndeshje ta mënë që shduat. E, faj është e klubet, une nuk me ime fajsu federatën, se federata si do mës prej ardhjes Arben Fetahot, une jo që kam Arbeni në shak se... Shoshnin dhët me dalu për punës. Domthonë unë e kam shok mirë, po prej kur ka ardhur Arben Fetahu, ka reorganizim të për të madhën federat. Ka ofru njerëz basketbolit që i kanë lujt, e kanë përjetu lojën e basketbolit. Din qka është, po. Din qka është basketbolit, domthonë i ka kysh në përpozita ndryshme dhe federata shumë e organizume, po klubet nuk pe kanë qitë vullnet. Arsyën s'po mundu me ditë, as po gjojnë sponsora, apo fokusohen vesh qështu hajt një lejtar dytë, tre vendor, i bojmë dyqysht, i rëthuj, ta një qa bot me sezonin tjetër këqyrum, e qaja nuk po sjell sukses për një, nëse e shojmë për një afat gjatë. Nëse klubi për shumë dhe ka një organizim, me thonë, pja qesëm vete që mas 3 vjetë, 4 vjetë me pas një bazë vendore. Një bazë vetarë, normal. Qaja i shkon domohon një gjithë shumë i mirë edhe për vendorët, po edhe për qytetin, kur vjen vëllat qyteti të mushët sala, e din që po lunë joni, besni kuaj qëtëri vendor, njerëzi që i shojnë që to, i takojnë për dit, i shumë, që për shamë dhe rastin konkret, Prishtina, kër u bo kampion i Balkan Ligës, mu më kujtor shumë mirë, u bo kampion i Balkan Ligës, para me ndo, edhe, u kryu sezona një një muj për shemë, që ashtu diçka, kër kërkja ka fillu, përgatitjet për sezonën e re, e ka startu, do më thonë përgatitjen me junior, se asë një lojtar se njërë së konë. Se ke që në konë të huj, një 2-3 vendurë që në konë halosish në këtybe i pushime, qëfar titulli është taj? Normalisht, kjo është, kjo që duhet edhe më reorganizu në është tamë përgjësi në sport, është një farë sindromi kja që menujnë a veç për qatë sezonë dhe nuk diskutuat për edicionet e radhës. Po dalim pak, Besnik, po flasim për karierën si basketbolist, ata që si 16-vjeçar ke debutu në ekipën e parë, po qysh ka nisë hapat e parë, kur ja ke nisë më marë me basketbol. Të themi, jo shpesh ka basketbolista prej po dujeve, së tjena kështë sinqertë, bile me menu pak një listë, së po më kujtonë edhe shumë, qysh ja ke nisë zakonisht, është treje futbolistike, kështot, e paske e këndru pak kohen me gjatë. Tash, spedia, jo mboba jatë, tu e cek, gjdo emision që përshkoj... Ata emisione në asingurë, në na përflosën vishë për të emision. Spedi, po përmdojt, në përseri, do më thonë. Une, fillimisht, si fmi, ju morë me futbol. Tu e morë parasyshin, po duje, basketbol, ju konë ma... Jo i njohur, nëse më në të kështë. Po... Do më thonë Indjeri Avni Demiri që ka qenë trener në atë kohë, rastisht më ka taku në rrugë, i ka ranë sy gjatësia jem edhe më nalin në rrugë edhe më bindi me shumë janisë në basket. Edhe kër shkova në shpe, ju të regova në shpe edhe baba më tha që do të me shku se Avni në një mëti, masit ka thonë aje dinë pse. Edhe pak më fillim si me zërshkova, po edhe në shpe tani më rrëshin gati që shkot se kërkush nuk u bo lojtarë me një ditë e dy. Normal. E që ajo kom fati jam që Avnia që më ka kyqë në basketbol, po
tani fati jam mai madhe u konë që Prishtina ka interesu me më inkuadru në radhët e veta, edhe do më thonë nuk ju kom nda më basketbolit, se gjdo dit veç viketu më hinë qef ma shumë, sidomos në Prishtin me stërvitje, angazhem 2-3 herë në dit, edhe tash paramendojnë qa di që ko morë në Prishtin me fillu stërvitje, të në mas një vidi jom zhjetë lejtari maj mirë në Kosovë për juniorve, do më thonë kom avancu shumë, edhe do më thonë tash që tha për i podujivës, na e din që në atë kohën e para luftës në këtë gjeneratën e Avni Demirit, të ndjerit, ka pas basketbolista që në gënë të përmenë në Kosovë, mirë po kushtet nuk i kam pas. E fati janë thashu gënë që kom kalu edhe më kanë marë Prishtina, edhe Prishtina gjithmonë në kryeqytet edhe i ka pas kushtet shumë atë njëra. Normalisht. Edhe unë me Prishtinën një kom arrit kejtë sukseset e mëshme edhe do më dhonë unë me statistika sëtë lëgarina si basketbolisti ma i mire gjitha kura më podujev se e kom pas qëtë fatin që më ka marrë Prishtina se më po dujev të shame besoj që s'kisha mujtë me arritë të sukses. I kështë këti futbolet nështë ta? Bo, nështë ta i kështë këti futbolet. Si djetë. Okej, okay, të pjesa e karierës, cilin sezon apo vit e konsideran që gjithmonë kur bën mua beta dhe me shok të basketbolet dhe kështu që sezon i cili është në mendin tonë gjithmonë në ato biseda sportive që i ki me kolege dhe me njerëz ndryshëm, jo veç sportit, me ata kur ki takime e kështu me radhë kur diskutohet për basketbollin, cili është momenti më them kështu më i mirë që ti gjithmonë nuk e harron. Çaja koha kur u kon basketbollin 2002-2003-2004, që u kon periudha 2 orë preç në shikues para lojës për më shumë palestrë. Është më fëmijë, domethënë është Për neve, na gjenerata jenë, do më që për mena e granitit e Arianit, e na konë hala 3 për me pas përvojë në senjer, po që ajo konë koha kër na veç kena fillu me ndjenjen e lojës senjer dhe presionit, e pastaj na kadale arritëm atë përvojë dhe do më honë koha ma e mire, jo na o konë, më i me honë 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, që kena pas qatë barën lejtarët vendorë edhe shikus pëse jenorën salë që na e në akon një numër i madhi lejtarët vendorë që ka pas potencial, njerëzit kam pas qef me ardhë me na pa në salë live me dëshirë me dëshirë të flakt mendoj që qatë e në kohën do më honë vitet matë mira që edhe për neve si lejtarë që e kryu matë përvojën edhe çdo ekip që na del këtu para se kena njoft Peja, Trepça, domethënë e kam pas me neve një vështërsi tepër të madhe si vendor, si musafir. Kështu që unë mendoj që çaj ohon një periudhë për neve, për çat gjeneratën tan po flas. Besoj që çaj ohon periudha më e mirë që e kena përjetuar lojën e basketbollit edhe ndjenjen e shikueshmërisë. Në kjo pjesë që përmend, më kujtohet edhe mua si më i vogël, si fëmijë, kishim shumë dëshirë edhe sidomos prindjam mendes për të kemë shku sa më herët për me ble biletë dhe kemi edhe memori sidomos kur folim edhe me shokë që po ashtu kanë pas pasion basketbollin, një numër i madh lojtarëve të fortë, sidomos huaj kanë para kalu, kanë ardhur në Kosovë. Cilën e konsideron ti si prej lojtarëve që të kalon për shtypin atë ku kujtojmë që basketbolli dhe vetë Kosova ishin në disa vështërsi mas pari të thëmë kështu shtetërore komplet sepse ishim një shteti dal nga lufta po kemi pas lojtarë nga ishë NBA, kemi pas lojtarë nga Euroliga cilët kanë ardhë dhe kanë luftu dhe ka qenë basketbolli jashtë zakonisht atraktiv edhe për disa lojtarë amerikanë do shta cilët kanë qenë në fund të karierës. Ajo që ka diskutujmë zakonisht një prej lojtarëve mu që më kalon për shtypje ka qenë James Scott, besë e kujten i skuadrës të Mavericksit, edhe Anton Hall, një pashtë një tjetër basketbollist i cili në Prishtin, i cili suksesin më të madh pikërisht e ka pas në Prishtin aty edhe ka fitu, ka arritë edhe me fitu tituj. Kujten ti një tjetër që kur e ke pa, dhe më thonë, zakonisht po besi që basketbol e kena pas referencë e NBA-në, po kur e ke pa, e ke vrejt që është një dalim jashtëzakonisht më i madh prej nivellit ligës që kemi pas, që pashtu ka qenë një nivel kogja i respektushëm. Po, për shembull, jo që po thonë veçëllone, po e kam thonë edhe krejt njerës të basketbolit që edhe Jamal Ball, për mikere në 2004-2005, nëse s'ka bëj,
edhe ajo kon një super lojtar, një super kaliber, që për shembull liga, niveli i ligës që kon atko, ai u kon i pandalshëm edhe edhe shikust i ka habitë, vërtet, edhe. Ja, betke se edhe e ka ndoshëm se mënyra e lojës që shë ka buaj u kon e jashtëzakonshme. Po, nivellit nalt ka pas lojtar në Kosovë, shumë edhe në PEI ka pas. Ka qenë ACL. ACL, se ma kujtove. Ka qenë Boston, ka qenë lojtari Boston, vile. Para disa dite kemi po, ka pas një ndeshje ku i ka hapë edhe 5 pik. Një lojtari NBA me lujt në Ligë të Kosovës. 38 vjetë që atër kur ka orë dhe krejt lëmë, thëshën, me guj, me durë, veç. Edhe prapi pandal shumë orë. Përvoja ka po të vetën dhe bile, me kena një vashpreje, ka kësi so, as gazetën s'ka mund me ka përcu s'kak. Shashtë e vërtetë, vëllë se ka pas problem me guj. Kërni i ashtë zakonëm krejt i bandazhu më kumë, po kërni lojtarë që me dërtet, sët tash për shambull ka pas transmitimi, po dhe kualitetet dhe mënyra kam ndryshu, si do mës ditëve sëtit është keqë, ndoshta ata që ndjekin basketbolin s'ka mund me i po këta basketbolin që po i përmendit. Nështë ta për neve u kërni edhe fat që këna i në kom pjesë e qasaj e pokës, këna pas bashkëlitarë nivelli shumë nalt, edhe me gjithë këna kalu mirë, i më kom personat thjeshtë, jashtë fushës, i në konë shumë shokë, këna kalu mirë, këna nejtë, këna kalu kohë bashkë me ta. Kështë që më menoj që u konë edhe për neve një valë fati që i këna takë që asaj u poke. Po prej lojtarëve vendurë cili vazhdo në tjetë shoku jetë, thajmë kështë jashtë atash fushave përveç, i smetit mësë ma përmenë se i smetin, po bëj pak shok. Sa shok i kja? Po, që pa artim më në zbënaj heq, e kemi normal shok, po prej lojtarve cilët naturisht më besoj që basketbolit edhe kur e përfundon karierën, njerëzit ja shojnë shumë harin në shoqni, sepse është definitivisht me një pasaport, pa vule, met një farë shoqnije, edhe ki një farë dere, qel, pa mërë parasysh që ki kushtet, kur shkërën me një qytet, ose të shka, e ndje një farë afërsie, një ngrotësi, të ke fundit një kafe, një pije, kur dikush, dhe më thonë, e ofron kohën e tina për ty, për kundër që kanë kalun ndoshta shumë vite edhe nuk shihni. Kjo është edhe ajo e mira e sportit që e ka, cili mbetet qaj shoki jote që ende une, të manë për basketbolet. Une kontakt edhe shëshni i vazhdej me pas prej ditës kër e këm dërgrej basketbolin, nuk është një janë disa, është Ismeti që dhe atë Ismet Ferati, Graniti Rugova, Dritana Bërtinca, Valentin Spaci, Edmond Azemi, me Edmondin Rina Shpesh. Kreti këm pas mësafer, veq jem të menu mëse këm harru në njënin. Me Edmondin Rina Shpesh, flasim për basketbol, Edmundin e dim krejt, na krejt kina lujt basketbol, po Edmundi është dhe mëllon lejtar që vështirë ka me konë edhe një kohë gjatë me Zavencu dikosh. Po konë mu i me thonë lejtari maj mirë i gjitha kura që e ka posë Kosova. Edhe mështë... Qka ka qenë edhe interesant, falë Besnik, një moment është e ke po aji për kontributin që e ka dhënë në basketbol, për mësarujmë që karierën, ose pjesën matë madhe karierës e ka kaluar në Prishtinë, pa ti marrë një farë mirë njohje edhe nga klubi PS rivalit direkt. Kjo i bjenë si një lojtar të Realit me marrë një shpërblim prej klubit Barcelonës ose Anasjeltas, po flasin në aspektin e rivalizimit sportiv edhe të tifozerive që shka qenë sidomos në ato vite. Dhe kjo dëshmon ato për Edmond Azemi që mene edhe mentalitetin, mentalisht ka mëndu gjithmonë si sportist, gjithmon. Prej plët sportista unë për veti në shumë festa që këmujt me qenë në qytetë dhe në për lokale, kur Prishtina bëjë kampion në Kosovë, kur s'ke mujt me pati ato të festu edhe nesër mit e ke po 100% saldë, më thonë, nëse sot u kry sezon, a i ka menu për edicionin e arshëm edhe me dërtet një kësi mentaliteti sportisti mungën në Kosovë. Ndoshta mu i me thonë një parafrohet diri dikon, jo i parafrohet, po është edhe ti nivelli e dritën kuka në mentalitetin që nuk ngihet ose nuk mbushet me prej suksese, sepse shumë sportiste arrinë nështë 2-3 erë kampionë dhe tani lërë të poshtë dhe që ka të botë, letë botë. E vërtet e do e ka posë qatë lej mentalitetit të manë sportirë dhe jetin e ka posë si sportist. Edhe sot që i kalon basketin e do vazhden me bo një jetë të manë si sportist. As një kjës të ashtë të nëjë. Nështë ta prej shokve që sa erë që vijë në Kosovë, do më thonë gjithmonë në më shkojnë në mend, po fatkesish nuk jetën më gazi, e kom pas gazi në shak të shpis, jo ve shak të ekipit.
kom shkuar në shtëpi me gadjal. Kom shkuar në shtëpi te gazi, janë një këtë familjen. Ka ardhur gazi në shtëpi tonë, domthonë i na kanë shok të shtëpis. Fatkeqësisht gazi ka pasur një aksident që me fatalitet ai nuk jeton më, mirë po unë e kom pas një shok qashtë mirë që është dikosh më nusë me besu, po nuk ka dit e Zotit që së mbjen me më për gazin, edhe kur jam Gjermanis, e Limo, kur të vinë Kosovë. Gazin për në një super djallë, edhe masivisht për përmen, ka qenë një lidhe shumë interesante, besnik unë për fatin e mirë, po për fatin e keqë për ta pasi ka pësua si den, e kom realizu intervjistën e fundit të ti masi që u këtu në Kosovë prej Anglisë, edhe qash, ato e buni mu një mirë, ma di më patim telefon, tha, pa dosht mu, pëdu mu të rëgu edhe pak, jo më desnë, dështë tha, po më duke që i për historijës kronikës, tha, ja u ke lëshu një zile, me ma bu edhe ftesën për komtare, se masa ne e mura dhe ftesën për komtare, fatkeqësisht, dhe më thonë, sigurisht nga prejkë rasti i gazi e zakonishëm. Gazi nga mungon gjithve edhe e ndjej mungesin e ti nësa herë që vinë Kosovë, mirë po u kone shkru me qashtu prej Zotit edhe s'kjena që me bo. Naturisht. Po flasim tash pak, besnik përmende paka shumë që Kimu abete me basketbol, puna jote tash është kreti qka tjetër në aspekt, po mendoj jeton në Gjermani, je mundu diçka me bo dhe në podje me shkollë në basketbolit, po a me ndonë në një tarme ma të afer, nështë ama 3-5 viteve, me arë me bo një kontribut në aspektin tjetër sportiv, po e shë që rrugët janë hapër në shumë dega sportive, si do mësë futbolit ka pësu një ngritit jashtë zakonë shumë madje ja ka kalu, mu i me thonë edhe dëshirën e fëmijëve, ma erët ka qenë do shta kretë me morë me basketbol përshkak, kësoj që përmendëm deri tash dhe me thonë tifozve, atmosferës, nivellit lujes, namit si sport që ka pas litarë që ka nërë, po më interesu me ditë, a ke mëndu me arë me apë kontributin se shumë familje, për shumë dhe të klubi i futbolit të lapi, investitor kryesor, jenë njerës të cilët kanë punu, kanë jetu, kanë arritë në Gjermani, po kanë vendusë themi pasionin e tyne me ardhe dhe me jepë këtu në Kosovë. Ki kësi ambicje familjare të lasim, tash sepse ti atje me krejt familje një. Unë me thonë drejtë, gjithë dit me nej për Kosovë, me nej mu këthy një dit. Jo një të almet lartë, me nej mu këthy, po saksisht për kontribut, nuk më i me thonë edhe pse normal që mu gjithmonë më ngrej basketbolit. Unë e basketin kërë e kom lënë si lojtarë vetë, unë e hapa shkollën tëmë që përmene shkollën e basketbolit rinia, edhe u konë shkollë e parë në histori të basketbolin, po dujevë që ja kom lënë mundësin prej moshës 5 vjeqë, me orë me ndje topin e basketbolit edhe me janis me dash basketbolin, jo veç futbolin. Normal. Edhe nuk është që nuk ka atje talent, se unë e dim krejt, unë e një lojtarë që e kom stërvit për 6 muaj që s'ka prejka i kur top basketbolit, edhe për 6 muaj dit e kom përgatit edhe e kom inkuadru në Repsacion të Kosovës për grupë moshat u 15. Dhe më nukon një sukses i jashtëzakonshëm shumë se për një periudhë qaq shkurt kon problem, mirë po përparim. me stërvitje, me angazhim, edhe ai e ka dashur shumë prindi vetë ka përkra. Domethënë po dujeva ka nevojë për basketbol. Edhe kurdo që bëhet një investim në basketbol, domethënë po dujeva nuk është vonkor. Po nuk për ty po flas. Ti domethënë një rendës nuk po më i më thon që me dhon ndaj far premtimi ose ndaj far, po nuk është që se mendaj. Pikër është okej, për fund, besnik, një porosi, se një është sportist për sportistat e Kosovës, në faktë këmë një pytje pak relaxuse në fund, po një porosi cilën e ki për sportistat e Kosovës që jam synë për flasë me bu karierë jashta Kosovës si sportista. Po për me bojë jashtë karierë jashtë Kosovës, do më thonë në Kosovë do më thonë superiorë. Për me konë superior dhe me pas ambicje me jaqit veti si një piksionim edhe më smonaj, dhe më thonë, pavarësisht vështërësive që i kanë se dhja që në Kosovë ka vështërësi, mirë po me ondajnë nuk banë, me jaqit veti një piksionim edhe dhe sa te arrinë që ato mos më dërzur në asni moment, sepse sporti kështu e ka. Momenti që dërzur, dhe më thonë të krejtë mundin e qënkat, kështu që për të rinë kanë edhe vullnet e motiv, edhe besoj do të me posë dhe përkrajen prej familjes edhe kur t'ja qëtë
pikën, mu më nu me arrit edhe mos më nol deri sa të arrin qëtë. Tash edhe i kanë kushtet më të mira dhe pyetjen që këm rrit për fund, besnik është, a është Gjermania si për para ju? A o ma mira ma kesë? Nuk e ti shumë për para, ne. Po thoin që këta që jetojnë më të në Gjermani, po thoin që sa është që shumë për para, mirë po... Për ty njëta? Unë e kom pas, për mu Gjermania, o kom gjithë shka e gashme prej vlaut, agronit, edhe do më na e na shku e këna gjithë gjithë shka gati me biznes me krejt. Mirë po për njerës që po jam synë, dhe nuk pe dinas të kërë shpëshkojnë, unë ju garantoj që nuk ju shkon gata dhe këthejnë. Se njerëzit që po jam synë Gjermanisë dhe po mendojnë që atje kanë me pas një jetë matë mirë, ata që nuk e kam bazën, po menojnë në shku mjanit për zerës, ata kanë me pas shumë shtire dhe nuk mundën me përbalu dhe këthejnë këto. Aja ko me kone sigurët. Edhe pse tha e ke pas gashme natyrisht pa punë normalisht as ty vllaust kish majt mos me kon atë edhe vllajët jetë. Jo, ashtu nuk hina shumë me normal, me... normal për me elaboru, po pa. Kjo është tani një sani mirë domethënë që ka ndodhur pe janarit se diskutuam edhe para intervistës që për besoj për sport, për ata që dëshirojnë më shkollu, për ata kulturë, artista ndryshëm është një hap shumë i mirë, po edhe ata që dëshirojnë me punu do të më koqit më shtrëngu kogja fort. Sepse nuk të pret atje kërkush me të petë kush, e dim që duhet e ndhe më shumë punë për me arrit ato që ka dëshirujnë në shtetin tonë, por mës të presin që është atje me lule që i bret e kërë, që kjo është ideja pëse të pyta për fëndë. Që është edhe te do më thonë për sportist, për artist, për këto lamit e ndryshme, do më thonë është për parësi se liberalizimi që më konë në është ta shumë e pa drejt që sa vjetë për Kosovën, nuk ka pas nevoj me ndodhë për neve se është mirë me konë me lëviz lirëshëm. Normal. Edhe kanë mundësin, po për punë, unë e mendoj edhe me krejtë shokë që apërri, unë e mendimin dëmë për javjapi që është shumë a mirë që ka ndodhë se këtu s'ka qare pa u rritë, do më thonë, standardi. Kanë më rritë rrugat, kanë më rritë standardi edhe se e shohin që po ikon rinia, po edhe qëta që po ikon, e shohin atje që nuk është që shkanë menu dhe thojnë po këthejnë anë e që aty se mirë këk në konë. Edhe ma sigurët. Plus kur të këthejnë është standardi aloma i nalt edhe besoj që është e dy anshme, është pozitive me nej. Normal, të shpesojmë që këto thejmi të lashe të regulon, edhe e mirë është që tash domethënë të paktën me lëvizje edhe pak a shumë është tani far kulturë ku shkojnë diku me pa vende ndryshme edhe rregulla të tjera se më mësuan ato pak skena fort freestyle na ka gjithë se shtat, po besoj që edhe këto na kulturojn që me pruni far fryme edhe në Kosovë. Besnik, falënderoj shumë që bënëm një bisedë kohë ashtu shoqënore jashtë ndoshta termave të intervistës, edhe turoj pushime të këndshme këtë ditë, sigurisht që kemi pas takime me shokë edhe me njerëz të sportit dhe vetëm, edhe po besoj që shihemi ndoshta edhe na duhem në Gjermani. Na ditë të trenojnë ose jo. Unë ju mirëpres. E di që ti na sjell telefonin. Unë ju mirëpres. Se ko do dojsh po na sjellën po të gallzoj. Ja pa humor. Është më po drejt ju me krejt me kanë rrithëm veç ju si mbrishtin mbrana ditë më unë jam çto. Ja, na vesh më normal. Ja 2-3 ditë më herët më na. Po diskutojmë se na na. Para dere erdha pesë ditë. Ndryshe, të mirë se ardhën jeni. Faleminderit shumë për ftesën jone. Na njihemi shumë më ti. E kalum shumë mirë, bisedë shumë e këndshme, relaksuese, shoqënore. Qenë vje mirë, kjo është sistemi që përgjë. Unë iva shumë mirë të përgëzaj për këtë iniciativë, për emision, për studio, e paske bo perfekt, po do këtë super, edhe isha Allah ki sukses. Faleminderit shumë, jemi nu bashkë me stafin që kemi me Urban, me pruni një frym tjetër në media tona, në së cilin segment, së cilin e kohat segmentin e vetat drejtimin që e ka zgjedhë. Faleminderit dhe njerë ishim me Besnik Podvëricën, ishë basketbollistin me cilin diskutum edhe për karierën e ti, por edhe disa tema cilat ndërlidhen natërisht me basketbollin, me nivelin kuraj ka luajtur dhe tash, edhe krahasimin e niveleve ndërvite në basketbollin. Kthehemi pas pak në emisionin Sporton për pjesën e fundit edhe për ta përfunduar për ditën e shtunë.